të pafuqisë së tyre për të bërë diçka konkrete më të madhe, aktet terroriste nuk tregojnë për fuqinë e një grupi ose një shteti që organizon, por në fakt tregojnë për pafuqinë e tyre dhe Serbia, domethënë, nga një shtet që e ka mbajtur Kosovën të pushtuar për 100 e sa vite, domethënë flasim nga 1878 me ekskursionin e parë deri në vitin 99, ku e ka pas të organizuar komplet jetën institucionale, atë të sigurisë, gjykatat, ushtrinë, sigurimin, gjithçka ka pasur në dorë dhe i ka mbajtur të sunduar dhe të shtypur shqiptarët tashti domethënë bën veprime terroriste. Kjo tregon për shpërbërjen e struktura të saj, për pafuqinë e saj për të bërë diçka tjetër në Kosovë dhe nuk tregon fuqi. Por ne, përmes medjave të degeneruara, që i fola pak më herët, nuk po arrijmë të shpjegojmë shqiptarëve që këto janë veprime të Serbisë të çorientuara dhe është dëshmi e pafuqisë së tyre dhe jo e fuqisë. Prandaj, domethënë, mendoj që kemi luftën edhe në teren, në kuptimin e shtrijes së demokracisë, funksionalitetit të shtetit, por e kemi betejën po as të rëndësishme, betejën mediale për të shpjeguar shqiptarëve që ne po ndërtojmë një shtet normal të fuqishëm dhe do duhet të kishim edhe vendimarrje tjetër për ta bërë jetën e të gjithë banorëve të Kosovës më të mirë se sa kjo që e kemi. E qartë, mirë, zoti Bleka, e fundit për ta mbyllur, shumica kanë akuzuar listën serbe pra për pjesëmarrje në eksese dhe për ndikim të Beogradit në veri dhe në kuadër të kësaj, është vetë lista serbe pjesë e zinxhirit të provokimeve të Beogradit në veri dhe nga ana tjetër është theksuar edhe nevoja për një brigadë të gatshme pra të FSK-s dhe policisë që të reagojnë menjëherë ndaj këtyre provokimeve. Duke marrë parasysh gjithë këta, duhet Kosova ta forcojë urgjentisht pra kapacitetet e FSK-s edhe policisë për t'u përgjigjur këtyre provokimeve të tilla që kanë ndodhur kohët e fundit? Në aspektin operacional të fuqisë fizike, vetëm një qetë e vogël e policisë së Kosovës mjafton për ta bërë veriun të qetë pa asnjë, domethënë ta pamundësoj çdo aktivitet ilegal. Kosova nuk është në atë gjendje, nuk duhet ta krijojë psikozën që territori duhet të merret me luftë me FSK, sepse aty nuk ka forca që mund ta pengojnë sovranitetin edhe shtrijen ose funksionalitetin e policisë, e shtetit tonë me forca policore. Mirë po, vetë problematika e FSK-s për veriu është e njëjtë me atë të urës e Ibrit, që tashmë ne kemi ndërtuar 2 ura anësore, vetëm për t'i treguar edhe bashkisë ndërkombëtare që ky është vetëm një ndarje e cila ndikon në psikozën e njerëzve, se nuk është ndarje reale dhe nuk është pengesë reale, domethënë, e shqiptarëve që të kalojnë në veri ose e serbët që të kalojnë në jug të qytetit të Mitrovicës. Pra është e njëjta, është funksioni i njëjtë me atë të urës. Dikush ka dashur të fusë shqiptarëve në mendje që në veri nuk mund të shkojë forca e sigurisë Kosovës, por edhe në qoftë se shkon, e që do të shkojë, patjetër, nuk do të kemi kurfar betejësh, nuk do të kemi kurfar luftash, nuk do të kemi kurfar vrasës, sepse nuk ka element aty që mund të luftoj qoftë ndaj një qetë të policisë, se s'po flasim për kapacitetet e FSK-s. Ndërsa sa i përket listës serbe, lista serbe është instrument i drejt për drejt i qeverisë së Serbisë, ashtu siç është kisha ortodokse e Serbisë, instrument i politikës, ashtu sikur është bija serbe, instrument i shtetit të Serbisë, ashtu siç është ushtria e Serbisë, instrument i shtetit të Serbisë, ashtu siç janë mediat e kapura nga qeveria zyrtare, nga narrativa zyrtare, që janë instrument i shtetit të Serbisë, njëjtë është edhe lista serbe, instrument i shtetit të Serbisë, por këtu me një ndryshim të madh, sepse ky është instrument i Serbisë brenda Kosovës. Dhe rreziku shumë i madh vjen nga kjo, dhe problematika shumë të mëdha vjen nga ky organizim. Njerëz të cilët e kanë përfaqësuar Kosovën në bisedimet ndërkombëtare e kanë sjellë listën serbe në paketë si pjesë e marrëveshjes ndërkombëtare, ku është pranuar, domethënë, thjesht krijimi i kësaj liste, në vend që të ngulej këmbë
që serbët mund të ndërtojnë 100 parti në qoftë se duan, do të thonë që demokratizohet jeta serbe, shqiptarët kanë pranuar që serbët duhet ta kenë një parti e cila po ashtu kontrollohet drejt për drejt nga shteti i Serbisë. Së këndemi është obligative, është interes parsur kombëtar luftimi i këtij instrumenti brenda shtetit tonë. Një nga detyrat e para të secilit politikan, të secilit deputet, të secilit patriot është luftimi i këtij instrumenti sabotues dhe i këtij instrumenti i drejtuesit të cilit kanë marrë pjesë në vrasjen e policit Kosovës, kanë marrë pjesë në ngritjen e barrikadave, kanë marrë pjesë në djegjen e postave kufitare, kanë marrë pjesë në vrasjen e një numri të madh të njerëzve. Janë po këto struktura, të cilat në vitin 2000 kanë larguar nga territori i Mitrovicës së Veriut mbi 11.000 shqiptarë, të cilët kanë qenë banor autokton historikisht të pjesës veriore. Pra, është detyrë kombëtare e secilit politikan dhe secilit patriot, pa marrë parasysh është nga Kosova apo nga Shqipëria, apo kudo që jeton, të angazhohemi kundër këtij instrumenti. Prandaj unë quaj të degeneruar, sidomos politikën e opozitës, e cila nuk e ndihmon Kosovën të krijojë një qeveri ku ata nuk do të jenë pjesë e qeverisë. Domethënë, kemi mekanizma të kësaj formule të keqe që e jep Kushtetuta, prapë se prapë ka mekanizma që të ndërtohet një shumicë shqiptare duke përjashtuar instrumentin e Serbisë brenda qeverisë, sepse është dëshmi qeverisja Kurti. Ajo me 51% të votave e pati larguar definitivisht listën serbe dhe e pati defaktorizuar deri në atë nivel që e detyroi të bënte edhe sulme terroriste dhe të vriste policin e Kosovës. Kjo duhet të vazhdoj. Kjo politikë e defaktorizimit edhe në kuvend duhet të vazhdoj. Një rezultat shumë interesant i këtyre zgjedhjeve është edhe përqindja të cilët i kanë fituar kandidatët e listës serbske në Kosovë. Në zgjedhjet e para 4 viteve, lista serbe, kandidatët e tyre i fitonin 100% të vota. 97% të votave dhe domethënë këtu tregohej një votim i organizuar dhe i orkestruar nga Serbia, nga institucionet e saj. Mirë po, në zgjedhjet e fundit, për shembull në Mitrovicën Veriore, përqindja nga 97% sa i ka pasur kryetari i zgjedhur i mëhershëm, ka rënë në 60%. Domethënë, elementet shtetë të Kosovës, stabiliteti, vetë prezenca e policisë Kosovës atje dhe mos prezenca e grupeve terroriste dhe atyre grupeve që dënonin, godisnin edhe qytetarët serbë, të cilët nuk donin të votonin domethënë listën serbe, është tregues i metoda dhe i veprimeve të mira të shtetit Kosovës dhe organeve tona sigurisë. Prandaj kjo duhet të vazhdojë edhe serbët duhet të krijohen kushtet që ata të demokratizojnë skenën e tyre politike dhe të votojnë sipas vullnetit tyre të lirë, e jo të instruktuar dhe të shantazhuar nga qeveria e Serbisë. E qartë. Mirë, zoti Blaka, kemi arritur në fund, ju falenderoj shumë për gjitha informacionet. Faleminderit shumë, gjithë mirat. Mirë, të nderuar teleshikues, kemi arritur në fund pra me pjesën e parë, do të bëjmë një pushim të shkurtër dhe më pas rikthehemi për në pjesën e dytë.